Është përkujtuar ditën e diel, 7 prilli, dita e rezistencës ndaj pushtimit fashist në vendin ton. Në ceremoninë e organizuar me këtë rast, u zhvilluan omazhe pranë bustit të Mujo Ulqinakut, ku janë vendosur dekurora me lule në përkujtim të heronjve dhe dëshmorëve të kësaj rezistence. Në ceremoninë e organizuar ishin pjesë drejtues të pushtetit vendor, sekretarja Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, prefekti Emilian Jani, kryetari Këshillit të Qarkut Alfred Mullaraj, deputet, veteran dhe pasardhës të familjes Ulqinaku. Adrian Gura, drejtori i kulturës pranë Bashkisë së Durrësit, drejtoi aktivitetin e këtij rasti dhe ftoi të gjithë pjesëmarrësit të nderonin figurën e Mujo Ulqinakut. Në 7 prill të vitit 1939, adhetarët gjuhëtar Mujo Ulqinaku dhe të gjithë ata ushtarak dhe vullnetar nga Durrësi dhe i gjithë vendi bën rezistencën e parë dhe i treguan botës se cili ishte vullneti i këtij populli, duke e kthyer 7 prillin në ditën e parë të rezistencës antifashiste të popullit ton dhe duke vendosur me sakrificën dhe gjakun e tyre në vendin ton në anën e talluar të historisë. Lufta antifashiste, si një ndër faqet më të ndriçuara të popullit shqiptar, zëfill pikërisht në sheshin ku 85 vite më pas, me një ndjenjë të lartë krenarie, u kujtuan ata që nuk ursyen jetën për lirinë e atheut. Në këtë ceremoni nuk kanë munguar dhe nderimet me grusht nga simpatizantët e komunizmit.